Rayan dhe Headher janë dy të rinjtë amerikanë që kanë zgjedhur stinën e vjeshtës për vizitën e tyre turistike në Shqipëri. Prej më shumë se një muaj ata po eksplorojnë vendin ton duke udhëtuar në turin e veçantë nga veriu në jug. Si dy të rinj bloger, çdo detaj I qëndrimit të tyre në Shqipëri po publikohet edhe në kanalin e tyre në YouTube, si dhe rrjeteve sociale duke përcjell kështu edhe një mesazh për miqt e tyre me qëllim vizitimin e Shqipërisë si një nga vendet me zona më të bukura turistike. Por si ishte kjo eksperiencë në vendin ton? Rayan dhe Headher do të shpreshin kështu. Quhem Rayan dhe jam afër Bostonit në Amerikë. Unë jam 2 orë larg nga Boston. Në fillim nuk dinim shumë për Shqipërinë, por pasi dëgjuam për peizazhet e mrekullueshme dhe mikpritjen e jashtëzakonshme, nuk mund ta lënim pa e vizituar si vend. Në Shqipëri tashmë kemi 1 muaj e gjysëm, kemi vizituar goxha vende sa që nuk po më kujtohen, kemi vajtur nga veriu në jug dhe sot po nisemi për nëpërmet. Deri tani ka qenë një eksperiencë mrekullueshme, nga më të jashtëzakonshmet që kemi pasur. Kemi bërë rrugën nga Thethi në Valbon, kemi parë detet, qytetet, njerëzit, gjithçka. Sigurisht që do e vlerësoja me 10. Ndihem sikur I ka kaluar kufin tan se si e prisnim të ishte dhe se si është në të vërtet. Ushqimi është I mrekullueshëm, I freskët dhe bio, krahasuar me Amerikën dhe të bën të ndihesh më mirë. It's been amazing. It's been one of the best experiences I've ever had. Oh my gosh, I would definitely. Fillimi jonë është që të tregojmë bukuritë e Shqipërisë, pasi duket sikur jo shumë amerikan kalojnë këtej. Është një vend super I bukur dhe njerëzit janë shumë të sjellshëm. Është mirë që t'i tregojmë njerëzve jashtë Shqipërisë për këtë vend fantastik. Ne bëm këtë tur që njerëzit që do duan që ta vizitojnë Shqipërinë mund të ndjekin hapatan për ta pasur më të thjeshtë lëvizjen. And it makes you feel better too. So faleminderit. Mirupafshim. Shumir. Ashishma, that's our favorite. Yeah. Numri turistëve, edhe pse tashmë sezoni veror ka kaluar, vijon të jetë I konsiderueshëm, ndërsa kryesisht më të frekuentuara gjatë kësaj periudhe mbeten zonat rurale dhe bujtinat e çelura.